kem nevoj për t'i shpalosur kujtimet e këti shkrimtari për ne seriosisht madhështor. Dhe shpalosjet e para, kujtimet e para, ne kemi nderin që t'aftojmë në rast të parë mësimdhënësin ton, i cili punon në këtë shkollë, pasaj edhe shkrimtarin, Gjavet Cilatifin, i cili do t'a filloj, do t'i filloj kujtimet për te, dhe pasaj do t'pasojnë edhe të folmet e tjera nga ju familjar, nga ju vendas, nga ju shkrimtar, të cilët dëshironi të merë një pjesë në këtë eveniment apo në këtë orë letrare. Pra ndaj të thrasim, mësim dhe nësim tonë. Shuzrasi me përshëndet edhe me ndi vetën mirë që jam këtu para kolegëve. Por e di dy ore vetën më mirë për shkak disa fëmijëve që i morëm kështu që të jenë prezant këtu, janë bashkë si rrimat që ka prek Vacazein. Një përkujtim i mirë në shkollën, ndoshta është një shënim i vogël dhe simbolik, por shënon një vagon, që, një lokomotiv që po niset për vagon tjerë. Nga se ditë më parë, Zeinën e përkujtuan ashtu që duhet disa me që i kemi nga pjesë të tjera të Kosovës. Unë shfuqizërasin me thonë që Zeina shumë pak ka marrë hapësirën që i meriton, por si kur që janë ata gurë të çmuar, të cilët janë shumë thellë, por të gjithë vrapojnë për t'i nxjerrë si margaritar që janë. Unë mendoj dhe besoj që e ardhmja do t'ja sjellë. Nuk duhet t'jem provincialisht në qasje, se po shofë dhe me që jashtë Gjilanit, por Zeina do ta ketë një vend më të merituar sa që ka. Kam këtu një paraqitje të cilën nuk kam pa ditë më parë, më është kërkuar nga Vilsoni që ka bënë një libër shumë simpatik, shumë të vlefshëm, shumë shtrejt. Ata që dojnë ta njohin më shumë Zeinën, është mirë të lexojnë ato recensione, po ndoshta më smiti do të ishte më lexuar librat e tij. Edhe më smiti do të ishte që të angazhohemi si punëtor të arsimit që ato libra të jenë pjesë e teksteve mësimore të cilat mungojnë. Ne kena probleme me tekstet mësimore, me vjeshtat të cilat vështirë është me i kuptu edhe ata që i kanë shkru, e lejmë në dzënësit, kështë që në mëndej që Zeni është një rast i mirë. Unë e mbaj me në Zeni, në janë fëmi, pra da ju në këtë mora simbolike në këtë në fëmi dhe të vegjel, sepse një përthyrje e madhe në jetën e Shqiptarëve të Kosovës ka qenë Radio Televizioni Prishtinës. Dhe më thonë, nëse më lejot me e bo një pandam, Vacazein ka qenë pandam i emisionit për fëmi kocka, kocka, kockica. Dhe më është një thyrje shumë e madhe, ata që dojnë ta shofi në mjërë didaktike dhe pedagogjike këtë problem. Më pastaj e moj men Vacazein, ku ne u takun në këtë shkollë dhe ai për shkak suprimimit të autonomisë Kosovës, për shkak dashurisë për librin, për shkak për hapjes dijes, binte libra në shkollë. Është njëja e dytë, pak ma serioze, sepse unë isha punëtor i arsimit. Edhe njerë, kur bënëm shumë muhabet dhe ishte problem, dhe më thënë ishte koha kur me bart libra ka qenë më e vështirë se sa me bajt kalash, ose armë. Tha, ne do të fitojmë nëse shkëndërija të fëmijëve tanë kuptojnë më mirë peshën e lirisë. Unë mendoj se atëherë kur popullë jone kuptoj peshën e lirisë, atëherë dhe filloj sakrifica dhe përfundoj me paharësinë e Kosovës. Si do që tjetë, unë po citoj një katër vargje të Bacës Zeinë edhe të besoj që kam në ndëgju këta fëmijë e vegjël, shqipojnë në dhomë, në qilë shqipojnë, mbi mbalet tona, më rënda zonë. Përfundimisht, mendoj se Zëllai Alili mbetet një nga emrat më të merituar të letërsisë për fëmijë. Nuk du t'i ndaj Kosovë Shqipëri, por unë mendoj se poetët si Zeina do t'ishte mirë të përfaqësohen dhe të prezentohen edhe në Shqipëri. E mendoj se letërsia për fëmijë Gjim Karadoku në Kosovë është më e mirë se sa janë në Shqipëri. Faleminderit për vëmendjen.